mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, dashur dërguës Klanit, dëgjues të radios Klanit 92.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes, i cili ka gdhirë mrekullisht shumë i bukur. Edhe që tonë juve parashikohet jetë një mot paka shumë i tillë në tërë ditë e sotme, në cilën temperaturat krahasuar me dje rriten me 2 gradë. Nesër do rriten edhe me 1-2 gradë të tjera, kështu që kujdes në zhveshje, po kujdes sidomos në veshje, sepse nuk e diet. Jemi live, jemi live. Se më kujtua jo. Eura News, ke parasysh? Jemi live. Live jemi. E po. Mirë, të dashur miq, jemi kthyer domethënë me një tjetër temë, me një tjetër temë në radhë parë, rrofsh atyre që na rindoqën në këto 3 ditë ku me urdhër të mjekut duhet të kishim një transmetime. Sot ne jemi live, jemi einte, e eksakte ora është 7, fix 7. A duhet jap kushdo mendimin ose opinionin e vet për një lajm apo për një ngjarje që dëgjon apo lexon? Kujdes, por ty vjen mirë. Pra, duhet jap kushdo mendimin, opinionin e vet për një lajm apo për një ngjarje që dëgjon ose lexon? Ky është një diskutim që domethënë që ha diskutime. Ka argumente pro, ka dhe argumente kundër. Jetojmë të gjithë në një epokë të rrjeteve sociale ku secili, domethënë, pavarësisht nivelit që ka preardhjes apo arsimimit, jep mendimin e vet dhe e jep njëri, e jep tjetri, bëhen një turmë e madhe që nuk e di, është mirë apo është keq. Pra, a duhet jap kushdo mendimin, opinionin e vet për një lajm apo për një ngjarje që dëgjon ose lexon? Në fund fundit secili ka drejtën e vet për të folur. Tani hajde ndaje. Ka arsye time pikërisht të lidhur me këtë lloj pyetje. Ndaj, bujrum të gjithëve. Për të prenotuar në 069 20 41 003, pikërisht në Klan dhe njëkohësisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM. Ti shijojmë këtë mëngjes që është ende i freskët, mos harroni. Quhet freskët mëngjesi, sepse ndoshta vjen baba më vonë dhe do i kujtoni këtë mëngjes. 069 20 41 003. Me telefonatën e mëngjesit. Mirëmëngjesi, alo, Aldo. Kush jeni nga Prishtini? E nga Durrësi. Si ke? Besha për këtë lajm, për këtë pyetjen që keni bërë ju sot. Po vetëm ulë pak televizorin, në motra dakord, jam me ty, po ulë pak televizorin mi. Po. Pastaj të pyeta edhe për emrin, s'ma thea se emrin. Mira nga Durrësi. Kam mira urdhra. Një ditë në televizor foli ministra Kumbara. Te Rudina. Po edhe? Mas dite edhe, përmeni gjithë Shqipërin, sa kanë bo gjojë bukë, ndërtu, fshatrat, edhe gjithë, edhe ato fshatrat më të humbur të më malëshish. Janë, se ka thonë që bërë qinë këshu të anë, pse a fut këtë, pse rumla këshu, se ka thonë këshu? Unë e kam dëgjuar të që thua ti, kam dëgjuar, se ka thonë këshu? Po si tha, e pra, janë zbukuru, janë ndërtu, janë regullu. Po punohet, thamë mos e sa ka e janë zbukuru, janë ndërtu, po punohet, thamë mos tani. Pse e thua kështu tani? Një gjë që se ka thënë. Pse mi mira? Po nuk e tha kështu. Po sa janë bërë gjithë bukura që të rrugëve. Po punohet ta për ti bërë tani. Po pra, po punohet. Po është ndryshe nga jo që thejti, ndryshe kjo që po thua tani. Apo jo? Po pse, më po punoj, po janë rregullu. Po nuk janë rregullu disa, po jo të gjitha. Ah. Tani nëse do e prefrazoj tamam, nëse. Se për fat, për fatin ta të keq unë kam pak të. E ke pa? Po e kam pa. Ç'të keq e ka këtu, ç'e po themon? Janë rregullu gjithë qytetet. Po e kuptoj temën, se ne nuk po flasim për këtë. Ne s'po flasim për 1 prillin, ne po flasim për një temë tjetër. A duhet t'ja po shti mendimin tënë për qa lexon e qa dëgjon? E pra, këtë po jap në unë mendimin tënë. Ha, për e rejtë që gjatë, ha? Gjithë qytetet i përmeni. Mirë, kush dëgjon, sa themon të tani. Telefonata e mëgjesi. Alo, mirë mëgjesi. Kush jeni nga Prishtini? Joani nga Durrësi. Joani? Po. Joani, o si e ti? Po bra? Si e? Mirë, ju mirë. Me shëndet? A, do mirë. Ajde, thua, mirë e ke. Hapo, Jano? Unë mendoj që nuk duhet të apësh informacion. Nuk duhet të apësh informacion, po nuk flasi për të mërë plak. Dhe? Jo, s'po themi për këtë. Për lajmin që të gjonë, bra? Po.
Pra ti thua që nuk duhet çdo duhet ty, apo ja? Po, po, patjetër. Zgatrohesh me gjërat e tjera, sidomos për showbiz. E kuptova. Mirjana, rrofti vllajt, falenderoj shumë, ndërkohë ne ja të kemi me Angjin ton në Gjirokastër. Angji. Mirë, mirë. Mirë mëngjes Angji, si ti Gjirokastër, mirë? Ja, si e shkruaj. Okej, në rregull. Angji, çfarë lajmë s'kemë motra? Ja, tani si Angji me sportin. Dami urban, po. Luftëtari ka zhvilluar ndeshjen e javës së 17 të kampionatit të kategorisë së dytë me ekipin e Pelqyrës. Rezultati doli 1-0 për ne. Allah. Arritëm të marrim një trifiks duke qëndruar në krye të tabelës së renditjes me 40 pikë zemrai. Jemi për bukuri. Pra e keni i keni kapur të 40-at, bravo. Po, po. Po, jepi motra. Na pëlqen piedestalin e Aldo. Po, jepi. Esi më te. Mm. Të kalosh në tregjet e lagjes 18 shtatori, të gjithë tregëtarët ambulant të fruta perimeve shesin në kushte të këqija higjienike. Ja, ma ja. Madje nuk vendosin dhe çmimin e produkteve. Çfarë thua? Kur njerëzit vënë për të blerë, ata çmimet i vendosin si të duan Moraldo, edhe fillojnë debatet me njëri tjetrin pastaj. Si folin çikmi? Ne, shtu bësh moral, do, këto janë kushtet tona. Jetër motra shpesët, në halë dikën, ha? Ja, ta thot Angji, në periferit e qytetit e Gjirokastrës, shumë njerës të pandërgjeshëm hedhin beturinat nga balkonet në rrugë, dhe si pasoj banorët e katit të parë janë ndeshur me kjallët më ofenduse duke përdorur dhunë fizike dhe me njëri tjetri në alë. Qarë thutë që mi? Në në mrajme, po, ja, po, eci më te. E 120 maturant po pregatiten për auditoret akademike duke ndjekur kurset pregatitore për provimet e maturës. Vëmendjen më të madhe po ja kushtojnë lëndëve me zgjedhje pasi në gjuhët e huaja letërsi matematik kanë bërë nga një kopje, ndërsa të lëndët me zgjedhje nuk e kanë idenë se çpyetje mund të vijë dhe ka kapur tik paniku këtë ja. Zeza, zeza. Ke më mi? Ja do të thonë në një të fundit. Dita e dashmës Gjirokastrite po promovohet në aktivitete të ndryshme. Ja, sta duhet o zemra, sa të keqen. Këto na hiqë të lamen dhe porosinë e hiqë. Ecim, be. 069-221-003. Sa më shpejt, aqo mirë. Mi më gjesë të telefonata. Mi më gjesë. Kushini nga pristi? Jam Liria nga Tirana. Lilo, si u këthive ti? Mirë, si u këthive në të njëllë. Shëndetin si ma ke motor? Mirë, zemër, jam 7-10 vjeqët, kam për djallë. Një mi o bofsh. Urë të rojë dasha? Dashta të fëli qikë për teme. Ore? Me ashtë mirë ashtë kur të klasisht të di zhjona taman. Taman. Taman, se, taman vare, dhe? Kur si di gjona si rridhin, nuk duhet të plasish. Pra ne po thena? Se, nuk di ku të befjala, nuk di si si me, pore. A nga tra, njërzit pa fajshën. Pore. A zbjetë sa të fejme, tu i sa shë fejme këtyne. Pore, pa qëta duhet ne u da finani, u bo finale, mërgo. Tra i gjithë të kush. Dhe na i na të bëjmë habet për shemëll me njëna tjetre. E ne e njëjtë disa gra si nuk ashtë e vërtet se. Po, pra. E du t'i bëhesh e zak se ashtë e vërtet. E morë. Se del gjinje, del është oprane duhet. Pra, kusë. Gjithë të kusë. Pra, dhe thukë kusë. Nuk janë gjithë drejtë. Morë vërë. Si janë ditë gjebreja, si janë i qaponi, si janë da si sabë i kodra, si... Tjere që sëmi zonjë me jemen që sëmi mojnë nëna me. Kur ta fëllë fjallin, zonjë vend. Zonjë vend. Ona mësë. Mirë motrë. Pra, zdo të me fëllë, mëna. Kjo është ideja. E mora. Mirë motrë, shumë falim inderit. Provojmë telefonatën tjetër. Mirë mëgjesi. Halo, mëgjes. Kushini nga pristin? Unë jam në Adhe nga Tirana, përmër kamionistë, dhe tani për momenti që po flasë jam u fëj. Tani jam në Elbasan, po vi nga Stambolin, nga Ankaraja. Po, paske po gjitha rrugë o plak?
Po, po, shumë rrugë. A, ba, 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 mirë. Edhe që ta bëjmë mirë shumë mirë, që ta bëjmë ditëm, kemi stresët tona, kemi probleme tona. E dima, djeti. Do të hamë kur nuk na hajët, do të temë kur nuk na pjetë. Me. Do të shkëtua shumë a jomë. Qa di bështu i? Dhe desha të me diçka tjetër, për të shëndetur të mora, që ta bëjmë një ditë bukur. Mu më dhe bjenë qësot Turqinë, qësot Fransë, qësot Gjimaninë, po dhe Shqipëria po pojë, po shkët gjëra të njëra. Po shqyqë. Ka ta gropa në për rrugën në qështë. E, gjëra të vogla. Gjëra të vogla, të dhe regulojmë në qështë. Mirë, laj, rofsh, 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 rofsh. Ecim, ecim, ecim neve, ores në datë një këngës në datë. Sa është ora, e në qërek, kemi e ndeko, 7 e në qërek ora. 069-20-21-003. Me telefonatë në mëngjesi. Kushini, nga pisni? Jo, në Aberavi, pasin, Qazimi në Aberavi. Edhe një remrin falj? Qazimi në Aberavi. Po, Qazim, mamë i matë? Të përshëndet, të përshëndet, së vetë për emisionit, të gjërë, në gjërë, në gjërë. Janë në makinët, edhe... Atë pun kemi nëse mos kemi në pun tjetër. Ura? Atë pun kemi, them. Atë pun, jeni shumë të mirë, të përshëndet shumë, të teme se kam të gjuar, që të teme e këto, po... E më varjas. Të përshëndet, të përshëndet shumë. Rofsh, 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 mirë. Ja të kemi, apo jo, si jemi ndërë, mos... Telefonata në njësi. Po, mirë njësi. Kush jeni nga pjesi? Ta iri nga Vlora, flasë. O, gjikan ka për më. Mirë, si ka lova, Aldo. Mirë, si u këtivetin, mirë? Faleminderit. Shëndeti, si më Mirë, shqyqës. A, të, se kjo. Ju falenderoj për të gjitha ditët se të ndjek, po kjo tema sot është pak interesantës. Kjo është, kjo është të mamë temë për dy ditë. Me dash me bo. Tani, përmendimin tim. Temë, do në bisedo burse, që temë është ka pahaj. Po, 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 përmendimin tim, njeriu duhet japi opinione dhe mendimet e tia. Duhet japi, duhet japi. Duhet japi, gjithmonë për të mirën, jo as për me të densë, as për shumë. Po tajrë, duan të të pysë, duan se kam e ty po, po me parim. Po. Unë da x-i me upsilonin, për shumë. Po. Duhet ja vashme në dip të dhe ashtë të duhet ty mo po. Jo, s'kam lidhje me dhe, temat janë... Jo, jo, ja. Lafi që bje, më këpëto drejtë. Po të më pjësin do ja bendim, po të më pjësin do ja. Po t'ja si një fobur, fjallat vje. Po të më pjësin. Opinion o dha, jo mendim, do japë që opinion në qofë se të pjosi, po së të pjosi skepse e futë e shfare. E marrë vesh, ja unda, për shumë dua lipa unda me atë të tjetën që ishe njëri. Tani, që do thush? Po s'kam lidhje fare, me unë e theri për njerëzit që në rrethojnë, për njerëzit në rrethojnë dhe që i njojmë. Po e marrë vesh, se s'duhet bëjë emra gjanën po, unda filani me filani, dhe e merë veshti, e ledzove për shumë. Po nuk e njoh, do them për njerëzit që njohim dhe na rrethojnë, domethënë sepse bota është 8 miliardë e ca, neve themi për rrethin shoqëror, miqësor që kemi. Ja. Po thonë shoqë u nda kadareja me Elen, valla ve gjibie. Ç'a do thuash ti? Po. Do të japësh një mendim se ç'bën? Po ma kërkuan po ma kërkuan mendim. Ja ta kërkova, ç'a do thuash? Do them kanë bërë mirë që janë dar. Pse më ulur qof? Se po kanë bërë çefi njëri tjetrit. I kanë bërë qefi njën tjetëri. Po, deri sa nuk kanë bashkë, i kanë bërë qefi njën tjetëri. E kuptova, e kuptova. A mama se dëbënë, s'ka lajmë të ku më s'japin komente, burë, i marrë një qafë, kotë më kotë. Po, ato, nuk duhet futet e kë... A, ma më burit e. Absolutisht, por në kjo se të pjësi për i mendi, për i apirion dhe arë. E qartë, e qartë. Njerë një sultan i Turqisë, ati? Po, sultan të... I thamë kur do prishet bota, a i thamë do prishet bota, ta kur të gjithë të themi, tha, që më duhet mua. Duke ndë një diferent të atë temave kërë të shakibis, po kjo, atë e prishet bota. Kjo sultan e si kështë emrin, dhe? Kjo sultan me meti, ore? Sultan me meti. Ato e kemi parasysh njëme, e dim dhe e pak qo. Po gjashki vjetër. E ka pike zez. Mirë më Flori, rofshin amore. Të falë të zoti, rofshin dhe barësi. Shëndet, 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 i ja të kemi në përsërin e Vlorë. Djalo, hëmo! Mirë më njësi, Aldo këte i nga Vlorë. Qak, edhe ti ftorë, mo? Po ja, shumë, është dhe koha dhe stina të një. E, marvesh, a bërra. Janë këto virosat. Rru, plako, rru, se hëngë nga të rëditur. E, po qatë e bërë, shani, me radhësha e punë. Me radhësha e punë. Qa bëjtë në gjithë? Po këte ja vazhdojmë ato me halë tona, Aldo. Qa halë i kemë rëbërë? Një halë shumë të madhë që nuk dim se si t'ja bëjtë. Hama. Si do mos fizotria njerë. Po, sa po, kyqë që ti do më thonë, sa po ka bërë një apartament të ri, mirë po një zotri, do më thonë, këta të dy si qivë dalin bin kafe në balkon, mirë po sheri ka njësur në këtë moment ku një zotri gjitoni tyre, cili ishë për balë, shkon, pa të keqë, ishë këti,
bën punët e shtëpisë, duke fshir, po një ditë kishin parë duke ndërur rrobat e Tito. Ndërur rrobat. Aty filloi pa shorti. Po, duke ndërur rrobat e Tito. Uu, si se janë mort ja. I ndër buri rrobat. Aty. Më tani para se mund të ketë pasur pa shortën së mura, zoi lë pa ndërur. Korba. Aha. Mirë po, zonja tani ka nisur debatin, do më thënë në fillim ka nisur forum, dhe ta temi debati voglë, edhe ka nisur duke të mbashortit e shinkon, zotria ndimon mbashortën e ti, nërsa ti nuk bërë një punë me dorë, tjera dhe djeri sa ka në arritur, të zirë me njëri tjetrin, por në fund të tjera nuk nga gjitha ajo kërkes që i bënd të mbashortja ti, nuk a dëruar më, por i ka dhe një tasë të ëmbël sa për ta përmendur që shikoj se jam unë, nuk është ai. E kuptova, u kapito. Tjetër, Flori, si mi bon? Ndërsa një djalë aldosh arrestuar ditën e ndjeshme për fatin se kishte zgjedhur një skem për të fituar leg, por fati më kishte zgjedhur se po një skem për fatin se merrte makinën e ti bashkë me një shoku tjetër, gjithmonë duke e bërë bet me njëri tjetrin e përplaste. Po për plasës i thonë të vogël, e kuptoni, jo me të më dhatë. A, merte të siguracionet? Po, duke marë siguracionet dhe duke bërë ato pjesët e tjera, dhe më thërë shiko se kjo bën kajsh, nuk bën kajsh, dhe pjesën tjera, me me puse gjë, por, nuk ishte vetëm një, po ishin e disaj të ahe që bën në këtë gjë. Flori? Dërsa, po, më thuaj. Flore, varja, se nga ka ardhë i fëtuari. Të vazhdojmë, vla? Po. Okej. I bjet kemi shumë pak momente të dashur një publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studion tonë Lëvizën, nuk vonohemi. Okej, mirë, jemi tu afër, jo, daluar, domthonjë, afër fikse tek filologjiku dhe po presim profesor Artan Fugën, akademikun Artan Fuga, i cili ja tek morin në studion tonë Lëvizën. Profesor Fuga, nuk është herë parë që merr pjesë në program. Kemi patur dikur me lidhje me Skype. Profesor, mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhe në studion tonë Lëvizë. Urime. Rrofshi dashur, faleminderit. Si keni qenë? Ju shkon për emisionin. Unë mirë, gjithmonë. Me shëndet. Gjithmonë dashamirës i emisionit. Po, e kam. Është një gazetari e vërtet. Gazetari. Edhe që... Prirem për të thënë që... Në mes të njerëzve... Ky vend s'ka gazetar akoma. Një ironi të lezetshme, të respektueshme nga ai që... Profesor, e thënë nga ju... Çeka. Okej. I dashur profesor, keni qenë mirë, shqyqyr, me këto viroza me gjërat. Ishim duke folur në fakt me njerëzit sot për përfshirjen e njerëzve në gjithçka. Do më thanë. Nisi fillimisht si. Sa kufit profesori? Ka regullojmë që kufit profesorit? Oke. Okay. Nisi fillimisht, dashur profesor, si një pytje që, ore, lexojmë lajme, dëgjojmë ngjarje, ndodhi, histori, duhet t'japim në mendimin tonë publikisht? Dhe telefonat mas telefonate mritëm tek përfshira e të rinjve. Janë shumë ma qëkone pak kufjet e profesorit. Janë shumë profesor nga shoqëria shqiptare, shumë njerëz synojnë ti përfshin të rinjt, ti marrin të rinjt, ti përfshin në aktivitetet e tyre, që do të thotë edhe në politikë. Duke argumentuar që çat keq që ka një që njëri apo një ere të marr pjesë në politikë, të drejtoj këtë vend me fjalë të mëdha, ke parasysh. Është i gatshëm njëri, domethënë, ose më saktë, a duhet ti çojmë të rinj, më sa kemi mundsi, drejt saj merrem me politikë vëlla, ti ofrojmë, ti e quajmë si ofertë këtë, më kupton? Po. Po, i mi live. Unë mendoj që ka eksperiencat të çuditshme në botë nësotme. Në botë po? Edhe janë disa procedura dhe disa ngjarje që ndodhin, mm-hmm. të cilat nuk kanë ndodhur për para. Për shumë, kryeministri i sotëm i Francës është një... Macron. Kryeministri. Kryeministri, ky preqi. Është afërsisht një 30 vjeçar. Po. Dhe... ka një përgjegjësi të jashtëzakonshme, po kështu ka dhe raste të tjera.
tani mund të jetë rasti veçantë. Domethënë, kemi pas edhe ne 30 vjeçar, me thënë drejtën, profesor. E di, po jo të ngrihet në atë nivel të kryeministrit. Dhe e gjithë shoqëria franceze në një farë mënyrë e përjetoi me një lloj ankthi dhe me një lloj edhe me një lloj pasioni, po dhe me një lloj ndjenje që po do ta bëj, do ta bëj, e ka eksperiencën. Domethënë, kur njëri vjen në politik, ka dy gjëra: një, pjesëmarrja në politik; dy, drejtues politik; tre, qeveritar. Këto janë tre të ndryshme. Çfarë ka ndodhur ne në historinë e tranzicionit ton? Historia e tranzicionit ton ka ndodhur që ka pasur të rinj, të cilët mbas bajave të shkollës, menjëherë pa pasur asnjë karrierë tjetër, kanë ardhur në postin e ministrit, të zonës kryeministrit, madje edhe të kryeministrit e kështu me radhë. Pse ka ndodhur kjo? Ka ndodhur sepse në vitet 90 ndodhi një ndërprerje shumë e madhe, një transformim i rendit shoqëror, transformim i modelit politik, një përmbysje. Nuk e dhe natyrshëm. Dhe ishte një, si thuash, ne e quajmë një lloj ndërprerje sociale. Bam. Që erdhi si rezultat i përmbysjes dhe që do të thotë kjo u ndi edhe në atë që quhet leadershipi politik. Leadershipi politik, një pjesë e menjëherë, si thuash, doli jashtë sferës politike dhe kështu ndodhi edhe në shumë profesione të tjera, edhe në gazetari, edhe në mass media, edhe në politik, edhe në administrat, edhe në art. Kudo? Dolën jashtë loje me dhjetra e dhjetra, mira keq, hajta diskutojmë. Artist, gazetar, inxhinier, administrator, ekonomist, pedagog, për atë arsye që thamë. Mësues. Kjo erdhi me, si të thuash, me të mirat dhe me të keqjat e veta. Normal. Me të mirat sepse sigurisht u hap një mundësi shumë e madhe për energji të reja, por edhe me defektet e veta. Pse? Mungesa e eksperiencës është një problem. Është mungesa e besueshmërisë në publik. Vjen një i ri, del në televizion dhe premton diellin, hënën, borën, malet, fushat e mbjella, çfarë doni, mirëqenie. Luftëriri. problemi është që publiku nuk e beson. Pse nuk e beson? Ose ka një, si të thuash, një boshllëk në besueshmëri, sepse thotë, unë se kam provuar këtë. Po flet për këtu apo për në Francë? Po flas për këtu tash. Por është gjithandej. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që në Greqi, në Francë, edhe në Spanjë, në Itali, në 10 vjetësh në fundit, jemi në një situatë, jo si ajo jona në vitet 90, por ku establishmenti politik, partit politike pësuan një loj, si të thuash, rënje dhe dolën lëvizje qytetare. Dhe në këto lëvizje qytetare, që u këthyën në lëvizje politike, kishte një pjesëmarje shumë të madhe, njerëz të rinj që vinin nga jeta e tyre, zakonshme, dhe kjo soli një shpresë që, shiko, mos po vjen shoqëriere me këto rrjetet sociale, me mediat sociale, me komunikimin horizontal, ku çdo njeri del, merr mikrofonin, ose shkruan, ose ka të drejtë fjalës, imazhe për gjithë planetin, mos ka ardhur koha ku tashti është qytetari ai që vjen direkt në politik. Problemi është që, mbas 10 vjetësh, kjo eksperiencë u sfumua, u zbe shumë, dhe edhe në Greqi, Syriza, në Itali, Cinque Stelle, në Spanjë, po prapë, dhe në një farë mënyre rierdi prapë një hierarkizim i jetës politike. Prapë të kushim. Ku jemi ne këtu? Ne këtu jemi në një situatë që në partitë politike vinë njerëz të rinj. Ka prurje. Ka prurje. Ka një pjesë tyre që unë do thosha janë shumë të mirë. Ka disa që janë dhe të shkëlqyer. Ndjes, janë shumë të mirë në sensin teknik, apo në sensin, se zi, politikë se thua do të, se aty varë që ato të kryetari, po, dhe më dhënë, hajde ndaje. E the shumë mirë këtë gjë, edhe jam dakord. Unë mendoj që nga pikpamja e formimit, nga pikpamja e mentalitetit, nga pikpamja e mënyrës së sjelljes, nga mënyrja formimit tyre, ka prej tyre që janë prurje shumë të mira. Ka disa, po të them, mund të numëroj, po mos përmend emra, një 10
nga këta që mund të jenë të moshave 25-35 që janë dhe të shkëlqyer. Po cili është problemi? Problemi është ajo që ti thes apo the që nga pikpamja etike kanë një përqasje të tillë që shiko, nuk ka ardhur koha ime akoma. Unë duhet të bëj një karrierë graduale. Që të bëj një karrierë graduale duhet që unë të, si të thuash, të adaptoj një sjellje oportuniste. Zëri im të jetë një zë i butë. Kujdes mos e prish me kryetarin, kujdes mos e prish me këtë... Kryetarin dhe oborrin e ti. Sigurisht, me këtë gjeneratën që është 56 veçare. Dhe, çfarë shikoj unë? Shikoj që nga pikpamja taktike, unë e mirë kuptoj këtë lloj sjellje sepse do mbjetoj dhe izju. Do të mbjetoj dhe mundet që nëse nuk e adapton këtë sjellje, mund të dalë jashtë politikës, mund ta bëjnë exit. Por problemi është ky, që mbas një kohe ka disa prej tyre të cilët mësohen me këtë sjellje dhe brenda një kohe çfarë bën? Ti nuk e dallon, ai ka një moshë të re, ai sillet njësoj sikur një 50 vjeçar, një 60 vjeçar dhe ka po të njëjtën merr të njëjtën formë, merr të njëjtën. Profesor, duket sikur kështu ka qenë dhe kështu është. Po, klas para 90-s, klas 90-s. Po. Nuk marr guximin të them për Ballkanin, po them për Shqipërinë. Patjetër. Po të paktën brezi juaj e njeh që se përmendën pak më parë këto rrjete sociale, ku çdo njeri ka drejtë fjalës. A mos ndoshta këto që ne themi shpesh herë me edhe si batut në fakt, këto rrjete sociale po na zëvendësojnë frontin e lagjes dikur që ju e keni parasysh, një mbledhje frontit lagjes, sigurisht nuk ka këtë pjesëmarrje me miliona, ka atë zonën e vet. Dhe si rjedhoi, për të rënë shkurt, ndoshta profesor nuk është faji politikës. Mos ndoshta duhet ndruar populli. Kjo është e thënë për batut. Po, thoj za. Po, unë të kuptoj shumë dhe unë e dua shumë atë sensin edhe me dozën e humorit. Është një humor i shkruar. Por e përte, duhet ndru populli. Problemi është këtu, që në 20 vjetë për para, pati një, si të thuash, një mendim, i cili ishte në i farmyre një utopi, që rjetet sociale do ndryshojnë çdo gjë të shti. Që individi në qoshen e vetë tani, do të bëjnë, si të thuash, do të ketë mundësi të thotë fjalën e vetë, të lidhet me tjerët, të krijojnë një... Pa na duhet në fjallet vetë mundu. Se tani, më falë të marë shumë, lajme më idiote, shumë bizi. Unë da filanin, filanin. Po për qatë duhet një nga mësus, nga fusharëzit, të japi mendimin e vetë, se unë da x ja vajtë filanin. Ose, që mendim keni për profesor Fugën, unë që të kam i natë, jam armiku ytë, për shumë arsye, nuk të shaj, sigurisht, se jam i mënqër. Dhe shkruaj, që mendim keni për profesor Fugën, dhe aty lëshohen, që nga ta që të njofin, dhe nga ta që si njef njeni fare. E kuptoj. Dhe nga ta që gantoj me Endri Fugën. E kuptoj. Pra, se duhet kjo? Ashi, përgjigja ime, mund t'jemi edhe në kundërshtim, mund t'a jemi edhe në i farë mënyra subjektiv. Ne populli nuk e ndrojmë, po ne, jo vetëm populli se ndrojmë dot, po ne nuk ndojmë dot asë në kushtet në cilat ne jetojmë. Ne nuk mund themi që për të ardhur një shoqëri më të arsyeshme, ku tjetë një loj elite e cila të ndjehet me një mendim më të mbështetur, shkencërisht, më të pjekur. O të dyqohet, minimalisht, të dyqohet. Po, ne qatë themi të eqim teknologjinë, ne këtë teknologjinë të eqim. Që do thotë, ne jetojmë në këtë situatë. Po marrë një shëmbull, thuet zakonisht për krishtrimin, a krishtrimi shën pali për shëmbull nuk ungrit kundër sklavërisë. Dhe përgjigja, nga mendimtar, filozof, në shekuj ka qënë, problemi është që as ata të krishterët e parë, as apostujt, as ata që përpishin të emanciponin botën, nuk kishin si të bënin pas sklavërinë. Sklavëria ishte dhe duhet të vepronin në ato kushte. E të tillë jemi dhe ne. Ne nuk mund t'ja heqim, si të thuash, mundësinë teknologjike që gjithkush ka për të thënë mendimin e vet. Ne duhet të bëjmë me këto kushte që do të thotë çfarë? Duhet të kemi higjienën, higjienën në thonjza. Pra, të kemi edukatën si ti trajtojmë të. Një mos për shembull më thej që më shajn. Bie fjala. Jo. Un për veten time nuk prekem nga kjo. Okej. Pse, se me kalimin e kohës, ti krijon higjienën, që në këto rrjete... Po, profesor, po, në fjerë kërcit e thika, do më thanë,
kjo teknologji po trashëgon mentalitetin e tmerrshëm Ballkanas. Dakord, sigurisht që nuk e heqim teknologjin pa diskutim, se ku çupa, zë shkombet domate do marrin filma. Tani, por sigurt ndodh. Po shërben keq. Jam dakord. Jam dakord. Është një fazë kapërcyer Aldo. Është qartë, inshallah që fshu. Çdo teknologji që futet krijon si të thuash ato efektet dytësore të cilat mund mos jenë të pëlqyeshme. Ta zënë, këtu kur hyrin makina, industri e makinave, me mira njerëz kanë prerë duart. Deri sa me kalimin e kohës mbas shekull pas shekull kuptohet që pa shiko se ka një kusuri brezit tonë atë. Ja përballoj. Absolutisht po. Në qartë. Nuk jetojmë në një botë për natë. Po. Dhe unë jam shumë dakord me ty që ka një rritje të manipulimit publik, ka një rritje të thashëthemit, ka një rritje të irracionalizmit në shprehjen publike. Nuk thua që është orientim, ka rritje thua. Ka rritje pa tjetër, sepse thash në një farë mënyrë të ashti, në kushtet edhe të globalizimit të komunikimit, vjen një njeri që s'ja ka haberin fare, as ka geopolitika, as ka politika, dhe fillon jep mendimet e veta ta zënë për luftën po. Dhe për pushtimin rus këtë ju në Ukrainë. Po. Tani... A mi mirë, këto janë ato tryzat e mbrëmja, si qarë. Po, pa tjetër. Mo më të ramë kjo, profesora. Këtë drejt, që do të thotë, ka një, në botë nësot, me përshmonë, ngrijet me të madhe, ajo që quhet edukimi mediatik. Që do të thotë, që në shkollë, qytetarit duhet kuptoj si ai ta trajtoj dhe si të pozicionohet në raport me tërë këtë thashëthemnaj, ka autor amerikan që e quajnë biseda kombëtare e ditës. Më përpara bëhej kjo bisedë, po bëhej në kafe. Dhe thashëthemi bëhej në kafe, ku diun se merr njëri kurse tani kultura e kafes është bërë dominante, është bërë sunduese, por ç'të bëj kur dhe media profesionale, kur dhe portale që janë profesionale ndikohen nga kjo. Ndash për shërë dhe themi, ne themi, unë themë, në po, se zdo të përfshi kolegët që në Shqipëri nuk ka gazetar, ka punojnë së medias, po, punojnë një spo, gazetarë është lafi madhë shumë. Sigurisht ka nevoj që të shkallë e madhe shumë. Të përmisohen, pa dyshim, pa dyshim. Nga femelit, profesor, nga femelit. Pa dyshim. Ndonë se në që drastike, po. Pa dyshim. Por edhe në gazetarët janë edhe në vendet të zhvilluara janë me disa shtresa. Është masa e gazetarëve ku diun që zbret downloadon nga interneti, nga webi materiale, janë ata që redaktojnë, janë ata që dalin në rrugë dhe zgjasin mikrofonin, janë ata të cilët janë analistët, janë ata të cilët bëjnë gatekeeperin që bëjnë si thuash politikën e lajmit. Dhe sigurisht sa më lart që të ngrihet dhe sa më e vështirë të bëhet detyra, aq më shumë del në pa që gazetari shpeshherë nuk e ka këtë mundësi për të shkuar më lart. Mjafton të shikosh për shembull, ka zënë një gazetar që bën intervista në studio. Të bësh intervistë në studio nuk është të bësh shefin atij që fton. Është ta bësh pozita që ai të nxjerri në pa edhe pamjet të cilat publiku nuk ja një dhe ai vetë kërkon që ti mbuloj. Gjithsesi, gazetaria investigative, që janë format më të larta këto, sigurisht mungojnë, dhe këtu jam dakord me ty. Por ndërkohë ka një masë gazetarësh të cilët edhe kur e kanë mundësin, kanë një presion shumë të madh në hierarkinë e medias që i mban në... Atë e lërë, quaj vetën punonjës. Lërë, mos më mburë kotë. Apo ja? Jam shumë dakord, por... Mos mburëm i kotë, së tani së që më apet. Mos harojmë që ata që janë gazetarë dhe që futën në fillimet e karierës tyre, janë nga 25-30 vjeqarë, nuk e kanë mundësin... Janë futë që... ndërko janë futë, kam përshqime që shkollën e bëjnë hajtë, sa për ta bazë diplomën, po janë futë, nuk e di sa studentët tuaj punojnë diku. Unë mendoj që shkolla ka një nivel më të lartë se sa në teori detyrat që ju jep media gazetarëve. Në teori po, por në praktik në teori po mos harojmë që në asnjë vend të botës nuk mund të punosh në një media kombëtare më një herë sa mbaron formimin universitar. Që të shkosh të futesh në një gazetë të madhe apo në një web të rëndësishëm, ai televizion të rëndësishëm,
po skalove një herë një 10 vjeçar. Nga veten që i thonim dikur. Patjetër, patjetër. Kurse tek ne çfarë e dini ç'a ndodh tek ne? Fillojm punën pastaj bëj shkollën. Po, po, po. Kjo ka një arsye. Ka një arsye, ka një model të caktuar ekonomik të medias që kur është student e merr dhe e punson gjëja si gazetar, kur merr diplomën i thot faleminderit, nuk të dua më. Sepse ndodh kjo, pastaj janë histori të tjera. Ndodh kudo kjo, profesor, ndodh edhe në muzikë. Patjetër, një këngëtar e gjeti fustanin dhe tha producent aty të studios, më bëj një këngë për këtë. Do të thotë, kjo është e vërtet. Po, po. Do ta them privat dhe emrin, por është e vërtet. Po, po. Kështu që gjithandaj është, gjithandaj. Besoj plotësisht. Profesor, ishte nderi i madh që kënaqësi për mua. Që ju shkëputët sepse di që keni mësim tani. Të falenderoj. Ishte kënaqësi. Të vaftë mbar. Faleminderit. Dhe shëndet i miqtë. Faleminderit. Profesor, faleminderit. Urime edhe suksese të mëtej. Faleminderit, faleminderit shumë. Me telefonatën e mëngjesit. Mirëmëngjes, zot e Aldo. Kush jeni nga Tisti? Unë jam Prenga nga Laçi. Po Prenga, si dukesh vëlla? Mirë, faleminderit. Si e di? Mirë, shëndet si ma ke? Për ditë na kënaqet. Për ditë u ndjek emisionin. Tani më kënaqem me zotin Ardit Xhebreja. Ah, sa mirë. Ardit Xhebreja 1, Aldo 2. Dhe Paloma 3. Mu Më kënaqin, vetëm sa vi televizori. Rosh vllaj, falenderoj shumë. Tani sa për temën, po temën po. Është një ndër temat më të mira për ditë, keni dhënë temat më të mira. Nisë. Çdo njeri ka nevojë që të japë opinionin e tij, por mundësisht mosha e pjekur, mundësisht mbi shkollën e mesme, mundësisht me përvojë punë të lartë, mundësisht dhe zëparat, mundë si në një që ka punu në shumë specialistat të botë. Qërthot? Dhe ju përshëndes, ju përshëndes. Rovlajt, farenderoj dhe unë te mase, te mase, te mase, ndërko, gjatë e kemi me dorën në Tiranë. Zemra në një njësi? Një njësi e ndo. Hëmi që bëhet? Njërë në fakt, një nga lagjet e rrugës Sirikodra. Te Sirikodra? Në një mërjeme. Për mërjeme, që ka mërjeme? Duar një ditë të mbarë. Në fakt, në të vëna than, jo këtë nga Shqipëria, ka nga lartë. Mos që a thuj, ha? Jo. Oke. Mirë shumë. Êshtë larkë shumë? Shqipëria. Shqipëria, jo. Jo, jemi të lapë. Oke, jebi zemra. Ja, po hymë. Në fakt, jetojnë disa familje. Oho. Dhe njëra nga Shqipërit është e zonjës Mërjene. E kuptoj. Mojdora, përja është është vapa po shfresë, se ne këtu kemi vapa? Êshtë në pak freskët, është pak. Në hi është freskët, pa? Në hi është freskët, po kjo është dire e zonës në rjena, në ta në kanë fëmë. Shpresojnë të mos e zhjojnë, po që do të shkosh krevat? Do të zhjojnë, do të rëmat, do të zhjojnë, da. Mirëmëngjes, kemi ardhur nga Mirëmëngjes, një sesion për ju. Si ta kemi? Ju ndalto. Po, fillojmë brenda. Inshallah ka internet, po. Kemi në rregull. Faleminderit. Zëja Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u gdhive Mirje? Mirë, faleminderit. Me shëndet si ke qen? Po mirë, mahemi. Po shiqur. Po shiqur. Bukuri. Moj e dashur zonjë, dikush të ka quar një tort. Shive qik? Pa? O, jepe me reme së s'ka. Mëngjyrat e detit. Shumë falim dhe. Mëngjyrat e detit. A ke njëri ma të ndetit? Kam quni, kam vajzën. Ashtu, ha? Vedem të dyke? Unë e kam i talin. Unë? Vedem të dyke? Qunin dhe vajzën, apo jo? Dysmita, një vajzën dhe një për nesët. Ja, është një zonjë në telefon. Provo foli jërë, provo foli. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë jeni. Mirë, më një nga zëri. Jo e. Nuk të vjen mendje se kush mund tjetë? Frida? Oh! Frida?
Po. Po un jam. Kush është Frida mi? Faleminderit të kërkoj ndjes për të papriturën. Të papriturën. Doja thjesht nga zemra të falenderoja dhe jam mirënjohëse në shenjë respekti për çfarë bëre për ne. Ju paça, ju paça në mirë të zemrës. Edhe Davidi, Noemi, Danieli të falenderojnë shumë. O, kisha i çik, si O mene me, për nuk në the kush është kjo, se se morë, se njoftëm. Kjo është Nusja Qunit. Nusja Qunit, si mi arrove zonët i Nusja Qunit. Mirë, të ka pru të orë të mërësosh ditën. E di që zdoja hash gjithën, po. Sa për qështë. Kjo është me jetë. Ju urojtë keni njën i tjetërë. Faleminderit. Rosi, faleminderit edhe juve për mundësinë që më dhatë. Atë, unë kemi nëse, mos kemi një punë tjetër. Ju vaftë mbar edhe shëndetimi të gjitha, të tjera të rregullohen. Faleminderit, faleminderit. Ah, dhe kalofshi mirë, kalofshi mirë. Okej, okej, ecim neve, ecim. Miqtë me kesha, 069-2021-003. Telefonata me mëngjesi. Mëngjesi, Aldo, Hajria nga Elbasani. O, Hajria, si ku t'i veti, mirë? Mirë, mirë. Shqyqyr, shqyqyr, hamelje. Për te imë ndua klasë. Pa tjetër, zemër. Unë mendoj që jo kushdo mund t'japi opinionin, se mund ndikoj ke personat edhe ke ngjarjet pozitivisht ose negativisht. Mm-hmm. Duhet këtë një cak, themu, në opinioni ose mendimi. Në qofë se e në shoqëri, pa ta kërkuar, ti nuk mund t'a japë, mm-hmm, që mendimi jotë mund ndikoj për keq. Po, sigurisht. Po t'jetë për mirë, shumë mirë, po mund ndikoj për keq. E qartë, pra ti thua që pos pyri njëri, s'ke pse fletë? Ka një limit edhe opinioni. Ka një limit edhe opinioni, okej. Okay. Kemi aj shumë halë vetë, sa mos në gjërat kote. Mire ke. Ta kaloni bukur. E dashën të falenderoj shumë telefonatën, të urojë gjithë minat, shëndet. Erdi momenti për shumë pak qasë e publicitet, dashën miqë, për të rikëtyrë për sritu në studio, nuk vënojmi fare. Mirë shumë, provojmë. Telefonata e mëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Respekte, kush jeni nga Prishtina? Bashkimi nga Tirana. Bashkoma? Po ju ndjek me vëmendje çdo ditë. Mm-hmm. Po kjo temë, them për mendimin tim, është më e veçanta. Po pse është më e veçanta? Po shme, unë nuk do bëj kompetentin, sepse po bëna kompetentin bien desh në atë temën që keni shkruar ju. Unë do them çfarë mendoj unë si qytetar i thjesht. Po. Është një e thënia e Van Gogut, kucari për këpucët, ti duhet ta dish, edhe shumë njerëz duhet ta dinë. Këtu ke ne për shembull, është krejtësisht e kundërta. Për shembull, njëri i sa ti bëj diçka në dorë, ai bëhet kompetent. Po të gjitha profesionet, të gjitha shkencat. Sa dush ti? Sikur i di. Madje edhe skemën e kombëtares. Mo po lene, mo po bëhen kompetent, ose unë dëshit t'jap me në fysë, si t'a bësh t'jam emisionin, t'ap. Pa. Ka, që unë kam dëgjuar që ka... Pa, jam i sugjerim, e djetë. Mi po, unë e mendoj këshu, kjo është një e t'kaluarës, përshëm unë kam pas t'pi private, mi po, men që në përgjith rrugët e Tiranë në përmune, shluashim parullat të asaj kohët, Labdi Maksimilizmi, drejshë e tonë bje, që mund i shpjestime, se shpi private, ka qenë shkruj, cili do pa frikë dhe me shkruja të me la, të shkruja dhe të mendoj për punën dhe për njerëzit, pa amoj ishte paralel, se imaginoj të mendoj të njeri vertikalisht, po të aty ku të tilë të më. Si po të shkri, këj mentalitet, është ne kemi njerëz për shumë që janë dikushi. Si po, truni i riut mendoj unë, ajtë sa ma mërë burë, se është i punë e fizionit kafes, e mushat e me kafe, pa i hudhe ma te për derdhët. E ne ka, kanë morë ma shumë që sa të duhet, e ne flasin, edhe ke psikiatriku, batuta dhe shpreje që shofim televizor nga njerës i kanë fatet tona, nuk i thona sa to. Sa buku. Psikiatriku. Dhe që me folë për këtë punë, zdu të majë, se ka dhe tjeshtë du në klasin, të shumë parinëzim dhe gjove ka i shumë. Ja, ma burë që apë thoti... Shumë faleminderit. Vllai Rofshi na mori herë. Shumë faleminderit. Edhe për mënyrën se si fole. Falenderoj shumë i dashur. Faleminderit. Shëndet. Më mirë ka, normal, jo çdo kush duhet klas. Përveç tashmë dihet. Princi ton të përkohshëm të muzeqes.
Ja të kësh. Po ku je më princ, ku je? Mirë më gjithë në gjithë nga më zekja. Si ke qenë më princ? Mirë, ku kam qenë mirë, edhe banorët e më zekjes duke se ku kam qenë mirë, sepse ato ditë që kemi kaluar duke si kur ka ardhur një lloj bështeshje në fytyrën e tyre, pasi thonë që kjo kohë që po mban edhe po bie her pas here shi, sipas tyre thotë që po i favorizon shumë për të mbjellat e tyre. Mirë, nëse princi nuk merret me nivele të ulta, tani na fal, po. Me të drejtën, me të drejtën, po çiko sektorin. Po. Një princ si? Nuk mund të merret një princ me të mbjellat tani. Është një veri dashur. Në të mbjella nuk merret. Nuk merret në të mbjella, po duhet ta shikoj se si ndihet populli i tij, se si ata reagojnë, se sa të kënaqur janë. Pra, kur kam pra kënaqësira. I dashur princ, kur un pyes për shkakun, si u gdhimi zeqeja, ti do përdorosh fen populli im tashmë. Tani populli im ka qenë në zeqeja, se un jam lindur dhe rritur këtu, jam ka marrë formim nga këtu, nga përditshmëria që kam jetuar këtu, kam krijuar këtë lloj kapaciteti dhe inteligjencë apo këtë mënyrë të ndryshimit. E qartë, po pari gjërave. A do duhet të ishe në vend të Aladinit? Më fal, e bëra pyetje nga bim. Jo. E bëra pyetje nga bim. I nderuar princ, a do doni ju të ishit në vend të Aladinit? Nuk do të isha në vend të Aladinit, sepse njerëzit do kërkojnë një realizim dëshirash me përstatësi të madhe. Nuk do përpiqeshin ashtu si që bëjnë për të arritur diçka. Dhe nuk do zhvilloheshin dhe do gënjeshin me asgjë. Je një princ vetëm huaj. Do ishin të kënaqur me inekzistencën, jo me ekzistencën. O Zot. I nderuar princ, cili është mesazhi yt drejtuar popullit në 21 mars? Kujdes, vetëm fol pak avash, sepse njerëzit duhet të shkruajnë këto. Patjetër, për sa i përket mesazhit për ditën e sotme, kam menduar diçka të vogël për nga rëndësia, domethënë të vogël për nga gjëja, por e madhe nga rëndësia. Duhet të them njerëzit, qëndroni besnik në gjëra të vogla, kjo besohen gjëra të mëdha. Sepse her pas herë ju mendoni që pse X-i apo Y-i nuk më besojnë, nuk më afrojnë, nuk më hapen për gjërat e caktuara, por në fakt jemi ne vetë që ja japim të shkas të te, duke më sërë, duke neglizhuar një gjëtë vogël që mund të tjepet, apo duke patë e dikush tjetër që një gjëtë vogël tje ke marrë dhe ke nënvlerësuar, e valisht që nuk mund të besoj dot një gjë më të madhe dhe një gjë më të vlerëshme. Kështu që mos harroni, qëndroni besnik në gjërat vogla, të që besojnë që atë mëdha. Sa po ndoqë të dashurmi që mesajin që princi përkoshëm i mizëqes Armani drituar popullit të ti. Inderuar princ, për çfarë efton popullin tënd të kujtoj dhe të festoj ditë nësot me? Për sot, për shumë, dhe kujtoj, e kujtoj që Ronaldinho ka dikin djende dhe duke parë, dhe më thënë, aji Ronaldinho brazilian, ka dikin djende, ka shumë fansat të futbolit në mizëqe. Dhe kush është fansi ti, pse jo më saftoj, apo të kujtoj atë që të ketë një motiv më shumë për të gëzuar dhe për qënë për të pozitiv ditën e sotme. Inderuar princ, a mund të thonë në popullit tuaj se sa vjeç bën Ronaldinho? Me thënë të drejtën, ishte diku tek 38-39 më së boj. Ta lëmë 2 sekatë? Nuk isha i qartë me vitin, me vitin e tij të lindjes, sepse do të mos thënë pas së futbollit, pastaj por edhe po ta lexoja, që do thoshe që e lexoj në Wikipedia. Kështu që duke mos thënë pas së futbollit nuk është e njohur shumë, por e përmend normalisht për ata që e pëlqejnë dhe duan futbollin apo dhe vetë Ronaldinho. Keni një gjë të përbashkët, ju nuk e di se po i shoh tashmë në ekran. Po e shohë në ekran që këtë një qëka të përbashkët. Ndoshta nga që jemi nga fati dhe jemi bërë dikusht, apo? Ja. Kini atë formën e shdërvjellët, ha? Të televizjes. Ti lëviz me fjallën, a i me topin.
Po e parë në këtë lokë në shtrimë, mund tjetë edhe 6, më thonë të drejtë. Oke, okay, mirë. Mund tjetë edhe 6. Tjetër gjë, i ndëruar princ, për qa mund kujtoj popullu juaj? Popullu jemi të topë fakt se banorët duhet të gëzojnë edhe pak për ditën botërore të poezisë. Jo. Po sigurisht. Sot është? Po, me që vizdova, unë të dhe që është ditën e sotme. Aha. Atëherë, cila është poezia dhe, që princi ka zgjedhur për të përshëndetur popullin e vet? Në fakt, unë do i përshëndes njerëzit me një poezi patriotike. Oh. Urdhroni i nderuar princ. Në më zeu. Po. Pra, në më zeu në përshekoj vrar e prerë, po kur vdekur? Vrar e prerë, po vdekur kur? Lume i gjaku për flamur, se nuk humbi pyeti bota, prerë me shpatë e djegur me sopa, jo mër jo, të mbet qiptari, e provon që liku zjarë. Princë, mos të nështë anë akuzon që të promovon i dhunën? Jo, kjo është një poezi patriotike që tregon se si njerëzit në vështirësi dhe në detyrim e sipër kanë mbrojtur adeun e tyre, sepse ndonjëherë ne nuk jemi mbështetë adeut dhe përpiqemi që të largohen njerëzit të shkojnë në emigrim, vetëm mjafton që të kenë 5 lekë më tepër dhe asnjë gjë tjetër. Por kjo i bën ata që ta shikojnë jetën më dimensionale se ka. Ah, sa bukur. Që të shijojnë të gjitha dimensionet e jetës. I nderuar princ, a mund t'i dhuroni popullit tuaj një poezi dashurie? Populli juaj ka nevojë për dashuri apo jo? Një poezi dashurie. Ajo që kujtohet sigurisht. Më së drejtën Do kujtoj një që kam shkuar vetë dikur për një këngë. I shaka ngrë njerëzit. Po! Më kujtoj një herë kër ne të dy u takuam, atë kër më thua i që se të do të va mua. Unë të thash, kjo dashi i në bërë, të të shumiri di, që pa ty nuk mund jetohet. Më bestoh dhe ma ime që kam shumë të vështirë, por të rilasti e do të jetë pak më mirë. Dhe vajzën që unë kam, jo nuk mund të tradhëtoj, se me dy fytyra s'jam që të ikë dhe të shkoj. Por sot unë jam penduar dhe falje të kërkoj, se unë jam menduar që pa ty nuk mund jetoj. Princ, kjo ishte një poezi epike dashurie, kam përshtypjen, sepse i përfshin të gjitha dashurin, tradhtin dhe ndjesën, apo jo? Mirë thash? Në fakt, jo tradhtin, nuk e përfshin tradhtin, sepse njeriu ka qenë me dikë i dashuruar, ai person e ka nënvlerësuar dhe normalisht njeriu është përpjekur që të gjejë dikë tjetër se të jetojë. Dhe në momentin që personi po. Pra, të analizojmë pak të poezi e cilat dedikohet të rinjve që dashurojnë këto kohë, qofshin afër apo larg. Atëherë, secili do ta mendoj për veten e vet këtë poezi. Po. Si fillon poezia? Cilat janë dy vargjet e para? Kja bëjmë të tjerëve të më të kuptushme. Dy vargjet e para. Atë, më kujtohet herët, kur ne të dy u takuam. Më kujtohet herët, kur ne të dy u takuam. Atëherë, kur më thoje. Atëherë, kur më thoje, qartë dua? Po bra, atëherë, kur më thoje, nuk e thoje do të mua. Pra, në moment e vështirësie, njëri u kujton gjën më të bukur, momentin e parë të takimit. Kjo e për cilën për mjetë vargjeve shumë të bukura që i ka shkruar vetë princi i muzeqies. Po, si bjohën më ti? Pa. Unë të thash, kjo dashuri nuk bëhet, të të shumire ti, që pa ty nuk mund të jetohet. Pra, do më thënë, ka qenë mosha e re, se për derisa princi i ka thënë asaj që nuk bëhet, pra plasin si të rinjë, një njështë. Nuk bëhet. Kur ka qenë një ri, e qartë, si është jetë. Dhe përveç kësaj, ka dhe një detajt vogël, që është fakti që mund të kënë qenë ato mëzdesimet e asaj moshe, e vigilisë, ose fillimet e para, kur mund të kënë ndirë njërë zhgënjini, njërë mashtrimi, dhe i ka thënë që vajzës që këtë dashuri nuk bëhet, sepse duhet bëhet me sinceritet, me grotësi, nuk duhet ta josh është dike me mashtrime dhe me mesajeta. E qartë, për pa që ndodhi?
Unë të stash këtë ashtë në bës, të të që mirë diqë, për të me bestoz, të ema ime që kam shumë të vështirë, kur të rila këti e, do të jetë dhe pak më mirë. Pra, të rgo një loj pape në smërije të njëriut momentet veçanta, të më në qatë bëj. Dhe më në edhe këshu, po edhe së. Tani, kjo është historie vërtet, ti dashur princ? Me thënë të drejtet, nuk është e vërtet e përjetuar, por në kohën një gjimnazis, sepse në atë kohë është bërë kjo, njëri ju fantazon të edhe shkuon të duke parë që historit ishin e këndve në atë kohë, ishin vetëm duke lënë me la, me e dua, me la, tëri, dhe u thashtë të bëjnë një histori që është më e preshme dhe më reale. Kjo poezi ka lidhe me falin e Virgjëris? Ja. Me cilës? Me falin e Virgjëris tonë, të princit, në atë ko flasë. Ja. Në fakt, sa kondisht ne kemi koncept gabim që meshkët janë virgjër. Në fakt, ja, virgjëria ekziston vetëm tek femra, jo tek meshkët. Ah, se di. Kësh koncept gabim. O? Se di atë. Kësh koncept gabim. Ja pas kena fut kopën laf. Pra, nuk në tonë virgjëria tek meshkët. Kjo është tem, një mashkull nuk mund të kryer marrëdhënie, jo të ekzistojë virgjëria tek meshkujt. E kuptova, mirë, kjo është tjetër temë që do flasim, kam përshtypjen ndoshta nesër ose në fundjavë që të jemi pak më të ngjeshëm dhe më të përgatitur për këtë temë. Po, me që se ra fjala, thash diçka, do të thënë është si e shikoj unë. Si e shikon ti? Princ, rrof sinqeriteti. Rrof madhështia e dashurisë dhe epiklëku i poezis. Dita botërore e poezis. Dhe mbi gjitha, rrëft ndjesia dhe dashamirësia për njëri tjetrin. Ndjesia për njëri tjetrin. Si, më lërë pak... Më lërë 3 minuta ta kuptoj që a the. Mirë mrekulli fare. Me telefonatër mi mëngjesi. Mëngjes. Kush jeni nga pristi? Më demi flasë nga Dusja. A më demo? Një, ujmë një komisioni për ta temë. Po jenë po temën më pak. E vërtet me përqejë këtë temë e soqme. Po jenë mirë. Sepse nuk e tindë, është ta ndajmë televizion në dhe rrjetës sociale, nëse mund të ndajmë. Dhe rrjetës sociale nuk përte që ka një filtr që... A s'ka në filtr? A, dhe kjo është ajo që... Ndo është ta... Edhe mund të flasë, opinionin të afu është por. Morve. Këtimi të detja filtre, hajtë, të të disa më kuptohë. Jo, së mora vërshasi, gjosh atë. Tani, më mendoj që edhe komente, opinioni më të themi, mund të komentojmë në një lajmë. Po pse? Po është mi... Po, ja, një opinioni të thomi, për duhe zjedhme dhe... Qfarë të emisiale dhe përstashme, ndoshta, jo firë të te për ta. E qartë. Se në rrjetet sociale, dojherë, janë bërë... Edhe ke qefë, me komentu në gjahë. Ja, qefë ke komentus, po përshiko që gjëra. Në është me mimë të kësh pare, ose t'i dhe gjësh pare. Mila, falenderoj shumë telefonatën, telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjesi telefonata. O, telefonata, aty është një është, për qëmë, po së po jebë dumë. Mirë mëgjes, motra. Aha, si jam të e pritë ma, valaj, si jam të e pritë ma. Mirë në bjojmë, 069-2021-003. Atere, i bjetë, kemi shumë pak moment të publicitet për të rrityer me njëherë të në studio për një tjetër surprizë. Mirë, nëzitojmë për ashtu e kohë. Telefonat e mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ku shini nga fisni? Vjolta dhe vojë. Vjolta hanë më të da. Gjive shqy që je shumë mirë. Shqy që jam mirë, rovë, shumë të rarovë. Shurë dra. Sa për temën, të drejt kanë media. Dërsa mendime tona, ne vetë flasim, vetë dëgjojmë, Aldo. Po, si do të pa folë? Apo, do të me folë nga i qikë? Pa. Edhe me forë, së të va njeri. A të thuj? Neve. Që këshu, ma mirë, s'ka që të duhe, se qa bëjnë, se qa shu, vetë të më shikojnë. Si punën të atë? Kishë nga vjenë për që do gjoj që ndodhë. Po, sa do bëjnë? Me ranë e mirë, me ndonë mirë. Rrim në hapë, shpiton. Mirë, zemër, të falenderoj shumë për telefonatë e rrofë që qëmë, nëshkojemi me Dorën. Dora, ku ndodhë, zemër? Kemi arë në fakt në zonën e Bryllit, të më Tiranë, Aldo. E Bryllit? Kemi arë të një surprizë në fakt për zonë një Vnjesa. Po, që ka t'i është? Datë 19 mars,
Po pra bardhem, dje disa më than. Jemi në gat të dytë aldom. Me vrap fitojm kohë. Me vrap zogu fitojm kohë. Është një porosi në fakt që ka ardhur në datën 19, po nga që ishim në program, nuk ishim live domethën. Nuk e lëm mbas dore dhe e bëjmë sot. Okej. Ja tek mbrit e dora në katën e dytë. Dera. Dera me ngjyrë të bardhë. Ja. Mirëmëngjesi. Kemi ardhur nga emisioni ardhëm me një surprizë për ju. Zonja është fytyrë e njohur, a? Kemi ardhur kemi mjalta. Ah. Jo. Zonj. Në djon. E dashur zonj. E dashur zonj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonj. Më dëgjon? Jonaldo nuk e sjell. Jo. Po tani? Tani po besoj. Ja dëgjon. Mirëmëngjes e dashur. Nuk dëgjohet? Nëse dhe kështë? Ok, ashtu dhe. E nderuar, zoj, mirëmëngjes. O, mirëmëngjes, njeri ju më i dashur i mëngjesit të tërë vatrave. E dashur. Më i mirë. Zonj, në shëton vetëm energji pozitive. Aqë kemi në dorë. Falemderit shumë. E dashur, falemderit shumë. Do vinim në fakt, jo me një tortë, po do vinim me katër torta me të shkruar në numër 20 si për. Wow. Jo. Por. Por më mënyrë të them. Fjala jote është tort. Ja, ja, ti rrofsh e qofsh. E themi një nga kangjar, Zujanini. E dashur e di pse, sepse un parti kam qenë pa qef në fakt. Edhe kemi qenë në regjim shtëpie dhe sot sapo dola, si mund ta lë mamën e zonjës Enion? Aldo. Pa uruar. Aldo, ju faleminderit shumë. Çfarë thua? Ju faleminderit shumë. Por unë jam nëna e Enit, mami Enit. E di. Po jo më e mirë se mami Aldo. sigurisht. Po jo më e mirë se mami i Ardit Gjebre. E themi ne nga kanë gjarë zonja Eni, ja, urdhëro. Ja. E dashur, të kesh shëndet, dëgjofsh vetëm haberet të mira, e të kesh humor, edhe të rethofshin sa më shumë njerëz. Aha, edhe ju me ju vëroj. Vetëm sukseste, vetëm shëndet. Të falenderoj shumë, dashur. Vetëm lumturi në familje të tuaj. Rovë zemër, shumë faleminderit. Ndërkohë që Dora përqafohet me zonjën, kemi zonjën Eni në linjë. Zonja Eni. Përshëndetje. E po thoja unë nga kanë gjarë kjo. Përshëndetje. Nga kanë gjarë, po është e pa mundur, ja. Faleminderit shumë. Bë mama e babat të ngjaj thuaj. Përshëndetje, mami, përshëndetje. Një fërnë? Faleminderit shumë, mojnë. Nuk i vë surprizat, e tre ditë që më bërë vetëm surpriza, mojnë. Në fakt, e bërteta zonjë që mua më tha të parë, mi po unë isha pa qef, dhe dorim sot në transmitim, kështu që gjene parë do të tash rovsh e dashur. Ndërko, zonja Eni, unë të garantoj që në rast mungese, larkë qoftë në halëshën dhe cërën e gjë, ka kush të zëvëndëson? Po, tani e mësua të vendin. Tani e mësua vendin. Faleminderit. Jeni ndjerësën të ndërprem nga puna? Po, një çik jam në rrugës, jam rrugës për të vajtur në gjykat, kështu që nuk ka problem. Okej, dashur. Ne s'na kemi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mami edhe 100. Edhe 100 mami, edhe 100. Ekip të mrekullueshëm. Edhe qofshi gjithmonë bash. Faleminderit. Rrofshi e qofshi. Faleminderit. Okej, porosin e kryem në vend. Ecim. 069-2041-003. Pikërisht në Klan, dhe njëkohësisht në Radio Kombëtare Radio Klan, në frekuencën 92.9 në FM. Nadja Miralda. Kush jeni, nga flisni? Nga Shkodra, Katrina. O, Katrina, si dukesh ti? Mirë, si jeni? Mirë, faleminderit, urdhëroj dashur. Faleminderit. Sa për temën, aha, kisha më thënë që lajme, menime, e kështu me i marë menim vetëm ati që kryon qëtësi, po aqë, dhe jo aty në që nëzisin, vetëm aqë. Po pëse du të me folë, apo, sa du bëjmë të ti? Po, duhet me folë, po du të me mëllë veshë për ata që nëzisin. Po e marë veshë. Okej, ti thua, dhe më thënë që nuk duhet me folë, apo duhet me folë?
Ja, një gja, duhet mos me një gjua ta si nëzisin me atë lajmë që ka, që ka dalë. Nëzisin, lajmë e shlemë? Ata që kryojnë që, pa që qëtësi. Pa që dhe qëtësi. Pa. Për shumëllu, unë daj një qift. A ty në me ja marë me nimin. E kuptoj, mirë. Mirë, motor, falem derit shumë, telefonat me mëgjesi. Ale me mëgjes. Ku shini nga tisni? Arbenje. Po, Beni, urdroni. Unë thamë nuk dhe merëm njeri me late. Ashtu, ha? Ja. Jo. Po mori me late, late janë këtë ata. Janë këtë, vëllaj? Po. Mhm. Sa mund janë këtë për zota? Janë këtë, për mjë, për mua betë. Je, për zota, në me bo me pakan, në mos me tregu fare. Fare. Të, me bo me pakan. Me bo me qarme? Me bo me pa në dikan. Po? Të bo një gjatë kjeshe. Aha. Unë thamë, nuk do të tregësh. Nuk do të tregësh, mirë vaj. Nuk tregësh, se me të diktuaj, se ke tregu, të del një se të rrafë. Op, që në gjeti. Po pëse me tregu, pra? E kuptova. Mas më me lavë fare. E marrës, mirë bërë, në rofsh. Telefonat dhe mëgjesi. Mëgjesi, Aldo. Kush jeni nga pristi? Ladi nga Tirana. A, më Ladi. Me thëmë drejten, Aldo, njeri u ka drejt japi mendimet, flasit, po jo të bëj s'pju, do që i bërë para... Ja, ja, ma së ndërë ma bëjmë, dhe më pëse... ...ja vjen, për rritë të dualipës, për shëmëllë. Jo, për të dashurin e rritë... Pa, pra, ose filanin me filanin në ndanë, karënë si. Tjetër që nuk është prezent. Mendime që ka një farë baze, jo të kotë. Mund të them kodën për shembull të shaj një ose ta shuaj, po pa fakte, pa prova. E ka vendin në tokë. Po mirë më valla, se të gjithë telefonatat të thon pak a shumë, domethënë që s'duhet. Ore, po kush i mbush këto rrjetet sociale? Po kush i mbush? Ore, këta e bëjnë për ose për karrierë, ose të fitojnë para, ose kanë dhe e shajnë. E kuptova. E kuptova. Ja njerëzit më të këqij që merren me fjalët. E qartë. Në rregull, ta mora vesh vendimin dhe të falenderoj shumë. Telefonata e mëngjesit. Mëngjes, Aldo. Kush jeni nga pristi? Unë jam nga Elbasani, Lida. Lida, ha mi se marë? Unë fajsoja të vajzën, saj mirë është shumë në rregull, sepse në para 20 vjetëve, të gjithë i kam propozu vajzave dhe grave, dhe kush ka dash ka shku, kush ka dash ka shku. Ajo, pse duhet të flasim mas 25 vjetëve? Më falë, për qa histori e po, se s'po e kapë? Po flasë për atë... Këm i zemër? Të stopit dhe atë vajzën... Që ka në të stopim? Grave, për dha? Më falë, se s'kam qenë 3 ditë. Një sekundë, që ka në të stopi? A, nuk është ai saj miri? Për saj miri, është më gjithë gentin, po, që ka? A, është. Ajo akuzon për para 25 vjetë dhe Turp TV është ignorante, është budalak. Jo. Që ka në më të rëgoni pak? Kush? Punon të këtë stop? Aha. Si shma vo më vjetë, aha, varja, ma, thasë që ka, që që nga të berroj, thasë ka në dhe një gjohë. Jemi me Zogu në Tirana, Zogu! Aldo, mirë gjithë, për shëndetje të gjithë. E, Sabin dhe po të rashë të zërë, ja? Pa, mirë se ju gjenë ditë në bakë të gjithë dhe salama. Urite, urite, Zogu, urite, u boj që e prapë, gjele një i dashur. Në një më vjetë të rikë festojmë 30 vjetorin, me vjetë të rikë mami festojmë 60 vjetorin, do tjetë një fest shumë e madhe në pasë të të vërnë. Mami që në hymë të apo kopës, për mua betë? Jo, po nga që mami me vjetë të rikë, unë me 11, më kupton? Me 12 e ka një një kesha i me grimjere, ne i kemi reshë. Po qa bëjmë, ne i bëjmë, të në tanë, unë gjithë më në bëjmë 10, duke gëvirë një më 10, më kupton e me tek sa do tjetë një fest shumë e madhe. Zogu, a e mirë në burë? Mirë, falim dhejtë, mirë. Vërej ma lusë në krye qytetë, që është e vërtet në Tiranë, gjithë një më shumë, por rritet numri i meshkujve metroseksual, në fakt janë meshkujt metropolitan. Qa mendimi ke për shprejen, shkojnë gjuaku dhëmbi?
Është e vërtet do të thotë që ne jemi bërë për të shkuar tek dentisti për të pastruar gurdhët apo edhe shkëlqimin e dhëmbëve. Është mashkulli metro, un jam një mashkull metroseksual. Më fal, ç'a është metroseksual se zifurnjisht? Atër metroseksual po ta kërkoni është mashkulli metropolitan, është mashkulli që depilohet, mashkulli që nuk flokët. E sa metra është ky? Ky është shumë metra, shumë i madh, shumë big domethënë në përmasa. Sa e di valla? Un jam 180 gjatë, 60 kg. Sa e di mo? 180 me një taka. 180. Jo, jo, më pas. Po lepër çike këto 180. Ja, 174. Po ishe ti 180, un jam 4 metra. Po leje tani kot. Ja, 60 kg me sa në vërtetën. Ai do teksa në fakt. 60 kg. Një sekond, 60 kg me gjithë kufje. E bash, me kput, me roba, me brek, me bokse, më se thash pa kanatjere, kemi hequr kanatjeret në këtë periudhë, me thënë të vërtetën, alto, po, dhe gjithnjë më shumë shkë po i drejtohen ndërhyrjeve estetike për ta zbukuruar pamjen e tyre. Unë se di me çamë shkë zhirdi vëlla, po tani, pse duhet ndërhyrje? Ose më fal, janë burra ta man, burra me dy rëpë, qiko, në fakt shumita i bëjnë të gate më shumë ndërhyrje, në fakt e bëjnë dhe burrat normal, bëjnë vesh, o, këto, bëjnë vesh, këto gate, a thu se nuk ka në ikë, a shumë normale, a shë 2-1, a thu se së tjeti, gjithani, po vështu këto, ne e thu, s'ka se të keqë, ne e pranojmë, dhe në fakt, ore, pranojmë, ore, ne të pranojmë ty, ndash që është gate, ndash jo, nda të jesh metroseksual, nda është të jesh centimetroseksual. E pranoj që jam metroseksual dhe metropolitan. Jam. Aldo, disë jam unë si ato paketat ultra all inclusive, ku të unë gjendë të përfirë gjithë gjë. Po, që paket ultra all inclusive, tjetë si paket slim së burë, paket ultra all inclusive ti. Ama të keqen, ikë ose ku ikë, ikë të keqen, ikë se dorën titratë. Kaq për sot dashërmiq, dëgjohemi, shikohemi me Kismet, zotit sërish nesër në 7 minuta. Shëndetemi gjithçka. Tung tung.